Kudo që shkon në qytetin bregdetar përballesh me të njëjtën situatë. Në çdo lagje, rrugë apo rrugicë gjen dëmet që kalon pas tërmeti 26 nëntorit i vitit që shkoi. Megjithëse kanë kaluar 2 muaj, qytetarët vijojnë të shkojnë sa në një zyrë në tjetrën për të kërkuar të drejtën e tyre. Pallatet të shkatruar, të cilët janë kthyer të pabanueshëm, duke lënë të pastre fëmijëra familje. Paradoksi qëndron në përfundimet e ekspertëve, të cilët nuk arrin të bindin banorët, duke i ofruar siguri për të rikthyer në banesat e tyre. Në lagjen numër 18 të qytetit ngrihet kjo godinë, e cila sipas familjarëve nuk mund të rregullohet, por duhet shembur. Të paqarta se çfarë do të ndodhë, ato duan të dinë se cili do të jetë fati i pallatit të tyre. Pallati është i dëmtuar shumë, ato s'na kanë lënë lakën, morën vendimin që priti hesës kina akana, dhe me bo analizët, ku t'i dali vendimi, thojnë. Ne, për, si banor të pallatit, ne dumë siguri. Ky mësion ton, kjo për të shemi herë. Se që bëjnë ato, ne nuk dim jo. Ajo shifet me sy. Ku që shikon me sy, a bitet. Unë s'kam që të them, neve kemi shumë frikë që të vemi të marim një plaqëkë. Edhe vesh më athje që morëm atë ditë. Ta një sa vjen dhe rëndohet më shumë pallati. Në një zyrtare ne nuk kemi marë asgjë. Vim, zdim asgjë, zdim asgjë. Dina ka ardhë një komision, kanë marrë një analizat e fundit, thonë, sepse me sy kanë ardhë, por tani të shofim presim përgjigjet. Po të themi të drejtën që të vish e të regulojt kjo palat, unë nuk e besoj. Ishala u reguloft, se nuk kemi leverdi dhe neve, por shifeni vetë, shikojni vetë dhe çdo njeri që të vijë, ata shtetërorët që thonë duan e nuk duan të na prishe, sepse është djersa jonë. Por aman së mund të futemi dot në këtë shtëpi, nuk mund të. Janë 3 kate, 3 shkallët, nuk futesh dot që të vete unë 4, 5 apo të 6. Apo të 7 dhe të 8. E të vi një tërmet pak më ullët se ky që kaloi, më rrezik të na zëri brenda nëse ne futemi. S'kam ç'të them më shumë. Ekspertiza e thelluar nga Instituti i Ndërtimit do të ishte përgjigje e duhur për këta banorë që janë në dilemë nëse do të mund të rikthehet normaliteti përsëri.